Unë e kam një shpërblim nga Duki Daso, po për me marrë shpërblimin nëse e bëni një putje. Si jeni, a jeni mirë? Që mirë të? Mirë, faleminderit. Përshëndetje për ty. Përshëndetje. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Prej Kabashit Vitis. Kabashit Vitis. Pse jeni sot në Ferizaj? Kena Për dalë. qef, me dalë, me Veç shëtit. për qef. Po. Si pjo duket atmosfera verore në Ferizaj? Mirë, mirë. Mirë. Çka pjo pëlqen më shumë ti? Atmosfera, Atmosfera, Njerëz. gjinët, njerëz. Okej. Po besoj jeni çift. Po. Tash e sa ku jeni në lidhje? Që 6 vjetë. 6 vjet. Okej, po më dukni shumë të ri, po në rregull. Ku jetoni? Jetoni aty? Në Austri. Po. Gjët atje? Po. Po. Okej, ku jeni njoftu për herë të parë? Në Instagram. Instagram. Po besoj që ky ka qenë i pari që të ka bo follow, a? Po, kjo kona e që e ka marrë iniciativën, me më shkru edhe atër gjithçka ka hecë mirë. Okej, uroj që gjithë më ecë mirë. Faleminderit shumë. A po më tregoni cila është ndoshta ndonjë mosmarrëveshje ose mospëlqim që e keni mes vete, se jo çdo herë shkon mirë, pavarësisht për diçka ndonjëherë. Janë diçka shka nuk diskutohet, janë shumë cikrime të vogla, pse se ki kap qëto, se Kur gjë ecë. kur gjo heq. Unë e kam një shpërblim nga Duki Daso, po për me marrë shpërblimin nëse e bëni një putje. Ja, jo. Qysh jo? Po në faqe, po. Ku dush unë se ca këtu. Rregull, e meritoni një shpërblim, kështu që emisioni 05 edhe Duki Daso ja dhuron një çantë, kështu që urdhno çantën, mundeni me tërhek në tek dhe Village në Duki Daso. Okej, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Pse e theksuve në faqe? Qashtë. Për respekt. Për respekt. Rregull. Faleminderit shumë, kaloni sa më mirë. Faleminderit shumë Edhe për ty. gjithashtu. Respekt, faleminderit.